Lëvizjave të vendosje ka bërë hapjen zyrtare të fushatës në qytetin e Gjilanit, me arsyetimin se rajoni i Anamoravës është lënë anash nga të gjitha pushtetet në Kosovë. Në një atmosferë impozante mes qindra qytetarësh, kandidati i kësaj lëvizje për kryeministër Albin Kurti shpalosi 40 pikat e qeverisjes së kësaj lëvizje. 11 qershori është dita jonë e re e fitores së madhe të të gjithëve, e fitores së Gjilanit dhe mbar Kosovës. Gjilani dhe Anamarava në përgjithësi për kontributin e tyre kombëtar janë ndëshkuar me mosvillim në ekonomi dhe me decentralizim etnik. Me fitoren e vetëvendosjes në Gjilan e në Kosovë nuk do të ketë familje pa kulm mbi kokë, shtëpi pa dikët punësuar, nxënës të uritur atë sëmurë nëpër bankat shkollore. Me fitoren e vetëvendosjes bujkut ja kthejmë rendimentin. Fabrikave u akthejmë prodhimin, shkollave arsimin, spitaleve shëndetësin, e bizneseve të vogla edhe të mesme, shteti gëzohet teksa ju ndihmon e nuk qeshet teksa i gjëbit. Kurti ka shtuar se vetëvendosje e një shtetin e Kosovës duke i quajtur si sul me deklaratat se kjo lëvizje nuk e një shtetësin e Kosovës. Ndërsa kryetari kësaj lëvizje, Visar Ymeri, ironizoi me kandidatët e partive tjera duke i quajtur qesharak dhe jo serioz në premtimet të tyre. Ai Kadri Veselin e quajti si një fëmijë që luan me bateria. Po kjo plik pushtetit, që deri dje gënjente në çdo gjë që thoshte, sot ka filluar të bëhen edhe qesharak. Abdullahoti premton buxhet për 5 miliard eurosh. Në një ekonomi ku bruto produkti vendor është vetëm 6 miliardë e gjysmë. Pra Abdullahoti po premton që ka me i marë krejt parën me qytetarëve edhe me i shtinë gjepin e vetë. Ndërkohë që këtë tjetëri, Ramush Haradinaj, i shpalli edhe Konicën, edhe Flesrit Frashri, priftrin. E Kadri Veseli po luat me lodra me bateria. Po këta politikan me bateria do të lodhën shumë shpejtë. Ne i njohim të, dhe e dim që edhe në tenderi për bateria kam vjedhur, duke përfunduar me bateria cilësis dobet e me shmirë shumë fjartë. Kurse Besa Baftiu, kandidate për deputetin nga qyteti i Gjilanit, u shpreh sigurt se partia në të cilën garon do të korë fitore të sigurt. Vendosur të jetë fitoria e partë në vazhdën e fitoreve të një pasnjëshme të lëvizjes vetëvendosje në të gjitha qytetet e Republikës së Kosovës. Lëvizja vetëvendosje do të garoj me 110 deputet, ndërsa 6 prej tyre do të ketë nga komuna Gjilanit, që do të synojnë të sigurojnë ulse në kuvendin e arshëm të Republikës së Kosovës.